Ditëlindja e Loredanës është shndruar në gjërat më të komentuara në rrjet, shumë u pa, por pak u kuptua. Mirë nga të pranishmit në të, Mario na zbulon më tepër për të gjitha detajet, përfshir momentin viral të asaj mbrëmje, largimin e Eglit për parasyve të Xhenetës. Atmosfera ishte shumë e bukur, shumë e nxehtë, unë ndjeva shumë mirë. Kishte gjëra shumë interesante, miq të ftuar pafund të showbizit dhe surpriza plot nga miqt e Loredanës. Unë jam ndjer më së miri në shoqërinë e Loredanës, duke qenë se përveç se kam një mikesh, po edhe bashkëpunimet që bëj me të në marketing për reklama. Çdo gjë ka qenë perfekt. Kam qenë pak i përfshirë me zgjedhjen e Loredanës që ka bërë, edhe miq që kanë qenë të ftuar, kanë qenë plotë të kësaj uniforme të veshjes me të logo, domethënë ajo donte të prezantonte veten dhe miq të donin të gjën, ja plotësuan dëshirën. Detajet e kësaj veshje ishin të Loredanës, edhe të stilistës ku ajo bashkëpunoi për veshjen dhe doli nice. Si Loredana ashtu dhe Xheneta duket të jenë ndër më të targetuarat kohëve të fundit për bashkëpunime. Për sa i përket marketingut, dhe Loredana dhe Xheneta janë vajzat e momentit që kërkohen tashmë shumë për pjesën e reklamave. Edhe unë përveç bashkëpunimeve i kam shumë i kesha, edhe ndjehem shumë mirë në bashkëpunimet to, sepse vërtet janë vajza shumë të thjeshta, shumë të komunikueshme. Nuk kam lodhje me to për bashkëpunimet. E kujt mund të themi që ishte ditëlindja? Unë mendoj që ajo ditëlindje ishte Loredanës patjetër pa diskutueshme, po dhe e Xhenetës, sepse ajo e ka shkruar pafund të ditëlindje. E gjithë vëmendja ka qenë Loredana dhe Xheneta në atë ditëlindje, edhe ka qenë vërtet një atmosferë shumë e bukur. Egli në event erdhi shoqëruar nga Fifi, me të cilën Priveba Liberta Spahiu zbuloi përmes rubrikës së vërtet e pavërtet se ajo po sjell bashkëpunim. Xheneta ka qenë vërtet e zjarr në atë ditëlindje. Ajo nuk e ka pas mendjen pothuajse fare, sepse Xheneta. Pjesës për sa i përket për Eglin, që siç erdhi dhe ashtu iku dhe arsyeja nuk vjesh pse e bëri atë lloj sjellje, nuk e dim pse. Minimalisht, unë mendoj që në një event mund të jepet dhe dora, mund të jepet dhe një buzë qeshje, mund të përcjellet një mirësi. Kjo nuk ndodhi, arsyeën nuk e di pse. Unë di që Xheneta ka qenë e buzëqeshur me të gjithë të ftuarit në atë ditëlindje, pa diskutuar. Domethënë ka qenë vërtet shumë vajzë solare, edhe pjesa e Eglit nuk e di pse është bërë ai lloj reagimi që ka ardhur dhe ka ikur. Nuk ka ndëjtur shumë kohë në atë ditëlindje për ta shijuar, edhe nuk se kam iden pse ka ndodhur kjo gjë. 10 minutë do thoja jo, po që deri diku 25 minuta diçka e tillë ka ndodhur. Ai ka qenë në ka iku me njerë, nuk e di arsyeën pse, por rëndësika që atë ditëlindje shkopi mirë, shkopi bukur, pa marrë parasysh problemet apo themi që ato shiko për Xhenetën, Xheneta nuk ka rivale. Kush do të bëhet rivale? Okej, ajo nuk ka rivale. Unë kam një komunikim shumë të mirë me Xhenetën, edhe e njoh nga afër, është një vajzë shumë solare. Patjetër që vëmendja do shkonte tek Xheneta, patjetër, sepse i dha asaj feste, i dha gjallëri, i dha harmoni, i dha çdo gjë. Buzëqeshja e saj nuk ka ndalur deri në orët e para të mëngjesit. Egli nuk ja dha dorën askujt. Po patjetër që kjo ka qenë, ndërsa ikja e saj ka qenë e menjëhershme, edhe nuk ka qenë solare, patjetër. Unë mendimi im ky është, sepse ajo siç ka ardhur, ka ndëjtur siç thash 10 minuta dhe është larguar më një herë dhe nuk është salutuar me asnjë personazh aty për sytë e mi që kam parë. Gjibane dhe Valbona u pon goxh gjatë afërt. E mes tyre, a ka diçka? Nga ata të dy pash një afrimitet shoqëror, mendoj unë, me ty të mi të lirë, por diçka për më tepër nuk është se di apo të them që e kam si informacion dhe mund të ta them. Di që shkuan shumë mirë, Gjibo është një djalë vërtet shumë e mirë dhe Valbona respekte patjetër, por që nuk pa diçka më tepër dhe nuk mendoj se është diçka më tepër, me sy të mi të lirë. Thuhet lart e poshtë që Jozi gjetë një mënyrë për të uruar Loredanën, por në ditëlindje a ishte? Atëre, në atë ditëlindje Loredana e ka shijuar pafund me pranimin e miqve të saj të ngushtë,
Papranin e Jozit, arsyet nuk dihen, por ajo ka shluar pafund për lindje. Ai do të them. Mario shihet shpesh me personazhet e showbizit, post Big Brotheristave, me ndet mërtilën me Gjensila Myrtezajn, në përmbylljen një përgjigje për thashtë femët e pandalshme të raportit me Ledrin. Gjensila Myrtezaj për mua është një shoqe shumë e mirë. Për mua është një krenari që e kam në shoqërinë time, në rrethin shoqëror. Ajo bën bashkëpunime me të gjithë artistët patjetër dhe mediat normal që duan vëmendjen, por unë do të them që Gjensila është një nën e përkushtuar tek fëmijët e vet, tek familja e vet dhe te rrethi i ngushtë shoqëror. Përtej mediave që kanë nxjerrë aludime për këtë pjesën e Ledrit, unë për sa e njoh, Gjensila nuk i përket kësaj gjëje. Është një thashetem, edhe do ngrihet një thashetem, sepse nuk ndodh. Do t'ju kujtoj mbrëmjen e heshtur pas lirisë. Një ëndër që përshkoj shpirtin e zemrën e për të dalë përtej mureve të asaj shtëpie. Nga ekonomia, fillon prodhimin kompania e parë vendore Fruti me një kohë. Si një pemë e lullzuar në tokën e djegur, u rrit me kujdes. Edhe kur koha të marrë erë, prezenca e tij do jetë kudo. Rrugtim ndër vite, plot pasion. Në çdo gotë kujtojnë fillimet e saj, ku u ngrit si fryma e një populli të gjallë. Në cilësi, kualitet, shije e freski, me standardet më të larta, ashtu si që don tradita jonë. Se të vendit jemi ne. Si një këngë e vjetër që ndëgjohet edhe sot. Fruti është një dhe i vetë.